Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa afdalu s-salati wa tammu t-taslimu ala khayri khalqillahi ajma'in. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Të gjitha falëndrimet, lavdërimet, adhurimet, mirënjohjet tona tek Allahu xhallahu ala. Nësa lavdat dhe bekimet e tij qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wa sallam, mbi familjen, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Të nërru lezër, po takojme dhe sëtë në takimin e zakonshëm dhe të të vazhdojme dhe sëtë me një temë të rejë cila në afron drejt njohurive të Kur'anit, në mundëson që të njemi me përsa afrën me këtë liber dhe s'paku të ja lehtësojmë vetës tonë kuptimin e këti libri, përfitimin nga ai e shumë të tira që ne kemi nevoj të lidhemi me këtë liber. E kam përmendur disa herë gjatë trajtimit të këtyre temave se dietarët tonë me të vërtet janë munduar që të qasen këtë librin nga shumë anë, që ta shfaqin mrekullinë e tij, që ta shfaqin atë aspektin madhështor që e ka ky libër dhe gjithashtu përmesoj të shfaqet edhe ajo e veçantë e tij, që nuk është askush sikur se ky libër. Do thotë në temat, në përmbajtje, në renditje ose sikur që kemi cik edhe në qëllime dhe synime që Kurani synon me i realizuar gjitha këtu e shumë të tjera, ky Kurani është i veçantë. Dhe gjithashtu të e që do të përmendi sot, ka të bëj edhe kjo me një aspekt që e shfaq madhështinë e këti Kurani, po krahas kësaj në ndihmon në mas të madhe që të përfitojmë nga ajetet e këti libri, në ashtohet dashuria për këtë libër, madhëria ndaj tij, po gjithashtu edhe t'ja lehtësojmë vetes tonë meditimin e ajeteve të këtij libri. Do të që mos jetë leximi i Kuranit vetëm si përfaqësor rutinor mekanik i thatë, por të ketë një lloj gjallërie, të ketë një lloj përfitimi, i cili më vërtet na mundson që të ujitën zemrat tona me ujin e këtij Kurani, të ngjallen në këto zemra, e rrëdhimin nga gjallëria e zemrës të ngjallet pastaj edhe gjuha juën me përmendin e Allahot dhe televizin gjymëtyre tonë në nështimin dhe tje kështë më radhë. Tema ka të bëj me trajtimin e besimit që e bën Kurani. Shumë tema ka në Kurani që Zotë Gjellewala i ka trajtuar, por pa dyshim se tema më e rëndësishme dhe më kryesore që e trajton Kurani është tema e besimit në Allahot Gjellewala. Dhe për ta rënjosur këtë aspekt në zemrët e njerëzve dhe për ta bërë të qartë nga njëra anë dhe nga ana tjetër për të i larguar dhe evituar dilema që sillen rreth kësaj teme, padyshim se Kurani ka njëk një metodologji tejet do të thotë mahnitse, magjepse, mrekullinë veti. Andaj duhet i përmendim disa pika që kanë të bëjnë me trajtimin e besimit në Kur'an, si e ka trajtuar Kurani besimin në përgjithësi e në veçantë besimin e Allahut xhallahu ala. Të ndërrua lëzër, Allahu Gjallewala për mes ajeteve të Kur'anit i drejtohet këti njeriu, komunikon me ta. Dhe komunikimi Allahu Gjallewala me njeriun, pa dyshim se bëhet nga këndë ndryshme. Allahu Gjallewala nga njeri fletë në dërgjizës e njerit, nga njeri fletë logikës e njerit, nga njeri fletë do tëtë në të shmërisë e njerit. E kështu më radhë, që gjitha këto anë t'i njallë, t'i bën aktive, që tjenë funksionale në kuptimin e mesajët që Zotë Gjellewala dënë me e përcjel të kjo njëri. Prandaj, fillimisht mund të përmendim atë aspektin e ose metode e Kur'anit në rënjosën e besimit dhe në trajtimin e temës besimit tash bëhet përmes mënyrave të ndryshme. Mënyra e parë është kur Allahu Gjellewala përmes ajeteve të caktuara i drejtohet në tëshmërisë së njërit dhe i drejtohet ndërgjegjës së ti. I flet kësaj ndërgjegje dhe i flet kësaj në tëshmëria që përmes kësaj do të njeriu ti kupton dhe të bindet në ato fakte dhe argumente që Zotë Gjellore prezenton në Kur'an.
E kjo bëhet përmes aspekteve të ndryshme, domthon. Të komunikuarit me ndërgjegjen e njerit, të komunikuarit me natyrshmërinë e njerit, bëhet tash përmes aspekteve të ndryshme. Një pyetje është për shembull, Allahu xhallahu ala i prezanton disa argumente që kanë të bënë me krijimtarinë e Allahu xhallahu ala. Dhe përmes kësaj padyshim i flet jo vetëm ndërgjegjes, i flet shumë aspekteve të njerëzit. Një nga ato është ndërgjegje dhe natyrshmëria e njerit. Në çfarë kuptimi? Fillimisht Allahu xhallahu ala i thot njeriu se tërkë që është rrethje, Allahu xhallahu ala ka nënshu për ty. Shikoj kodrat të sa të larta janë, sa të fuqishme janë, sa stabile janë, sa qëndrueshme janë. Megjithatë janë shërbimin tënd. Do të shikoj këtë diell, shikoj këtë han, argumente shumë të kozmologjike që Allahu tregon në Kur'an, të gjitha këto janë në shërbim të njerit. E ti o njëri në shërbim të kujt është me konë? Nëse Allah o gjallohat gjitha këto i ka kriju për ty dhe në shërbimin tënd, e ti kujt kimi shërbyti? Andaj, a nuk është do të të endërgjeshme për ty që edhe e natyrshme për ty që ti pasaj ti ishë robin e shua Allah o gjallohat? Andaj, i fletë ndërgjegjes dhe natyrës njëri të përë. Gjithashtu përmenë, shumë bërë në Kur'an Allah o gjallohat se natyrshmëria pasër njerëzore nuk mund të funksionojë ndryshe përveç se në shërbim të besimit në Allah xhallahu ala. Fitrat Allah allati fatara an-nas aleha la tabdila li khalqillah. Dhalika dinul qayyim. Allah xhallahu ala thot natyrshmëria e pastër që Allah xhallahu ala ka krijuar në atë natyrshmëri njeriu. La tabdil li khalqillah. Dhe asnjëherë nuk ka ndryshuar kjo krijimtari Allah xhallahu ala. Çka nuk kupton kjo? Se Allahu xhallahu ala vazhdimisht dhe gjithmonë njerëzit i krijon në natyrshmërinë e pastër. Njerëzit, do të thotë nuk ndikojnë nga rrethana e jashtme, nga ideologjitë ndryshme, nga aspekte jashtme caktuara që ata rriten ato mjedise, nëse nuk ndikojnë nga këto, ku do të shpije kjo natyrshmëri? Në besimin e Allahu xhallahu ala. S'ka tjetër apo? Nuk ka tjetër. Qase nga brendia njeriu është i krijuar, është i programuar kushtimisht, po them kështu, që të beson në Allah xhallahu ala. Prandaj kjo është një aspekt rëndësish. I flet Allahu xhallahu ala ndërgjegjes së tij, i flet natyrshmërisë së tij, duke prezantuar argumentet, thash, domethën, argumentet e ndryshme kozmologjike. Aspekt tjetër i kësaj mënyre, i kësaj metodologjie ku i flet Allahu ndërgjegjes dhe natyrshmërisë, është gjithashtu do të thotë të përmendur e jetës dhe vdekjes. Për diri sot ti u njeri, nuk e qenë asgjë. Kusht ka kryuar? Nga asgjëja je bu dikushi. Hel e ta alë linsani hinu me dhe lemje ku shejën? Me dhe kura. Allahu Gjallavla, asë i kujtuat njeri ta e ku? Lemje ku shejën me dhe kura. Ska qenë asgjëja që kërkushi. Kërkun si përmenë. Asë me amën, asë me mbjamën, asë me asgjë. Kërkun si kërkun heq. Allahu Gjallavla të ka bu me ku në dikushi. Ki amën, ki mbiamën, ki autoritet, ki ndikim, ki respekt, nga asgjëja i ke bu këto. Kusht i ka bu këto? Andaj, në raport me atë që ti ka dhënë, si dush më sill, që ka i fletë ndërgjegjes. Pasaj Allahu xhallahu e kthye për mend vdekjen, alladhi khalaqa al-mauta wal-hayata, sikur që u dha Allahu xhallahu ora jetën, është ai i cili u sill vdekjen, të sunën al vdekjen. Nuk mund është ti si njëri me gjithë fuqin që e ke, me gjithë potencialin që e ke, me gjithë aftësi që e ke, qëfar dhe qufrë ato aftësi, intelektuale, materiale, fizike, qëfar dhe qufrën ti, a mund është me ndo vdekin? Nuk mund është. Prandaj ti e të shku dikun. I fletë Allah, a është tash kjo realitet? Që ti e të shku dikun, ti ki me vdek, a nuk kuptën këtë që natyrë shumë njëri ju duhet mu pregadit për këtë vdekje, natyrë shumë duhet mja përshtat jetën e ti, koridori të vdekjes, pa dushim se po, a në shikoj i flet të aspektin nga ana jetës dhe vdekjes, gjithashtu i flet të aspektin nga ana e furnizimit, me gjitha lojt e veta. Për shambull, thotë Allahu Gjellohu, shumë vedhe në Kur'an, se Allahu Gjellohu është ai cili e zvet ujë nga qili, Allahu Gjellohu është ai cili mundëson që nga do të tukë a thotë, pasi që të bije shiu, të njallën bimet,
dhe të dalin frytet të ndryshme në të mirë në juaj. Gjitha këto furnizime që i gëzojmë, a nuk e ngacmojnë ndërgjegjen njerëzore se duhet dikujt me thonë faleminderita? Që ka këtë metodë mrekullueshme kuranore. Merë surën Nahl, kaptinë e Nahl, kaptinë e Bletës, e strëmbushur me përkujtim të begative. Gati ma zë begatije, e felat e shkurun. A nuk falendroni, e felat e dhe kërun. A sinit u menu heqa, e kështë më radhë. Përndaj Allahu Gjallahu Ala komunikon me ndërgjegjen njerëzore, dhe gjithashtu me natyrshmërinë e pastër njerëzore, edhe përmes aspektit të prezentimit të begative dhe mirësive, që të ngjallet ajo, dhe të jetë aktive në raport me këto ajete, që të jetë ndaj Allahut falëndërues. Dhe këtu, pa dyshim se falërimi ndaj Allahut Gjallahu Ala është pjesë e rëndësishme e besimit në të. Në anën tjetër, për shembull, mënyrë tjetër që e përdor Kurani për me nështru këtë njeri, për me bindë këtë krijesë të Allahu Gjallahu Ala në besim në drejtë në Allahu Gjallahu Ala. Është edhe mënyra logike dhe komunikimi me arsye njerëzore. Dhe pa dyshim se bashkëpunimi mes natyrshmërisë dhe ndërgjegjes, bashkëpunimi i këti aspekti duke bashkëpunu me aspektin e logikës dhe arsyes, është kombinimi më i mrekullueshëm i mundshëm që mundëson njëri unë me përfitu nga e vërteta. Nëse njëri unë nga njëre, fatkeqësisht, do të thotë e fik dritën e ndërgjegjes dhe e fik dritën e arsyes, dhe në këtë arsir nuk ka mundësi me përfitu pas të epër, se nga terri nuk mundësh me po. Por kur e ndes dritën e ndërgjegjes mbrëndshme, ndërgjegje e mbrëndshme, e ndes dritën e natyrshmërisë, dhe gjithashtu e ndes dritën e logjikës dhe arsyes, shumë të vërteta isha aftër, shumë argumente isha. Përndaj Allahu Xhallahu Ala e ka zbrit këtë Kur'an me të vërtet, wa bil haqqi enzelna, me të vërtet e kemi zbritna, wa bil haqqi nazal, dhe me të vërtetën e kemi mbush, dhe kemi zbrit. Allahu Xhallahu Ala është ai që e ka zbrit, dhe Allahu është ai që e ka mbush me të vërtet këtë Kur'an. Po a i shojnë të gjithë njerëzit të vërteta? A përfitojnë të gjithë njerëzit njëjtë dhe barabartë nga këtë Kur'an? Jo. E pse dalojnë njerëzit në përfitim? Dalojnë varësisht nga ndriçimi i mbrëmshëm, i ndërgjegjes, i natyrshmërisë dhe i logjikës së arsyes. Prandaj Allahu Xhallahu Ala përmes argumenteve të shumta thash, mund do të thotë Allahu Xhallahu Ala i ndes këto drita të mbrëmshme që na më e po hakun apo. Dhe mënyra parë është mënyra komunikimit të ndërgjegjes dhe i përmendën disa aspekte nga cilat Allahu Xhallahu Ala e ndes këtë ndërgjegje. Po gjithashtu edhe tek aspekti logjik. I arsyes kur thotë Allahu Xhallahu Ala me logjikën, për shembull, e shohim se Allahu te bareku teala i flet se logjike me argumente që e bart njeriu nga një pozicion që ai e din se është kështu, një pozicion që nga një njeriu nuk e pranon dhe e mohon. Aspekti i njohurisë së Allahu Xhallahu Ala, se ai është i vetmi që meriton të adhurohet, nga cili kënd Allahu Xhallahu Ala e godet logjikën e njeriu për të bindë në këtë pikë, në këtë realitet, nga cili kënd e ngjall këtë logjikë, këtë arsye që ta shek këtë vërtetë të pamohueshme se i vetmi që meriton të adhurohet është Allahu Xhallahu Ala, nga cili kënd ja ayuha an-nas u'budu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. O ju njerëz, adhuroni vetëm Allahun i cili ju krijoi juve. Prandaj ai që ju ka krijuar në këtë formë kaq të bukur, kaq mrekullueshme, tani këtu çelë vetëm presje, e presja duke pasur çka ka dhënë Allahu Xhallahu Ala, vazhdimisht pa pikë, pa pasur si kur me çit pikë këtu. Veç vetëm presje, presje, presje. Faqe për faqe në Kur'an e shëh çka të kep Allahu Xhallahu Ala. O Butu Rabbukum, a është e logjikshme tash? Gjithë ato të mira Allahu ti ka dhënë, e ti më adhuroj dikën tjetër? Nuk ka kjo, në botën e juaj kjo s'ndodh atë. Nuk ka kjo arsyeshme. Andaj Yahya alayhi salam kur i ka grumbullu xhamatin e tij në xhami, mi ia u dhon do porosi që Allahu Xhallahu Ala ka dhënë. Pejgamberi sa më ka thonë,
se inna Allah emere Jahja ibn Zekerija. Allahu Gjellewala ka urnu Jahja ibn Zekerijen, pejgamberi njërë, e ka urnu me 5 zëra, që me imsu, me punu me to dhe me imsu popullëve të ato 5 zëra. E para ka qenë, e para nga këto ka qenë, o ju njerëz, adhuroni vetëm Allahun, dhe mos i bëni shok në adhurim, nga se shembulli i ati, shikoni këtë komunikim me logikën dhe me arsyen, dhe gjithashtu edhe me ndërgjegjen është ndërko. Se shembulli i ati që e adhuron dikë tjetër posa Allahut, e falenderon dikë tjetër posa Allahut, i nështruan dikuj tjetër posa Allahut, shembulli tje si kurse shembulli i një njeri u cili, e ka marrë një punëtor me ja punu orën. Ja ka pagu me ditjen, ja ka dhonë ushqimin, gjitha ato që ka duhet ja ka dhonë, e pastaj punëtori e ka lavru orën e kojshisa tjetër. Kon, a është diku shpiu i knaqë me këtë cilët ti punëtori? Paranoj, këtja ka dhonë që ka duhet, kon, që kjo është orën, që të puna? Unë të kom angazhu ti, e kom pa punë, unë të kom marrë, kom qitë punë. Unë e po tjetër ushqimin që ku e ki, që e me ditja rruga jote, djerëse jote, po ta paguj para vakti, kajtë mundësit i kime punu që kjo është aram. Vjen natën ti, me po, që ka punu punëtori, ku është puna? Ola, që aja arë që tje më pëlqej ma shumë e levrova për. A logikisht, logikisht, a prandikush për i njerëzve këtë laj shërbimi, pa e denu punëtorin, kërkush, logikisht, se prandam këtë punë, kërkush të ato. A i thot, që kjo ka punëtori me që. Se prandam këtë logika njerët, Allah. Edhe kësa Allah gjëllë dhe përmenë sa ajtë ka kryu, të ka dhonë begati, e pastaj në arë në kujtë për punën e Allah, argati kujtë për bosh. Logikisht, e provokon logik në njërët përmes këti aspekti. Gjithashtu edhe aspekti edhe që provokon Allah logik në njërët, do të për ta forcu besimin, se Allah është një, edhe aja është i vetme që mërë të antodurot. Për shambull, kër prezentan Allah o gjallë lewala pejgambert e ti, dhe libe që jo ka zbrit, ta marim shambullin e fundit, Muhammedin alaihi salatu wasalam. Allahu Gjellewala ja dha këti pejgamberi, ja dha Kur'anin, këtë që përflasni për ta. Allahu Gjellewala thot, e fela jetë edhe bërune në Kur'ane. Pse ata, a thua val, nuk e meditojnë Kur'anin. I flet logikës njëzore. Meditojnë me logikën tënde, meditojnë me arsyën tënde. Nga se nëse e mediton, do të arrish një përfundim të mrekullushëm. Do të arrish gjithësësi në besimin e drejtë në Allah në Gjellewala. Nga se Allah o thotë, o lehu kane min indi gajri lahi, le wajgjadu fihi khtilafen këthira. Nga se mediton e këtë Kur'an dhe, do të binder se veç për një Allah o është atëm. Nga se po të ishte nga nduku, shtetër posë Allahut, do të gjenë në te kundërthën e të shumë ta. Sa temat i ka trajtu Kur'ani, sa realitetit i ka shfaq Kur'ani, sa mësimet i ka dhënë Kur'ani, të gjitha në përputhje njëra me tjetërën, asë njëra nga faqe e parë deri në fund, asë njëra nuk e kundërshton tjetërën, por të gjitha ato ajete e përkraj njëra tjetërën dhe e shfaqin dëvërtetin e njëra tjetërës. Andaj potishtë nga Allahu, në potishtë nga ndoku shtetër posa Allahut, nuk do të gjithin këtë kompaksi, nuk do të gjithin këtë mrekulli. Andaj, është komunikim me arsynë dhe logikën. Dhe gjithashtu, për shambull, Allahu te barekuhu teala, për me ngulit në zemët e njerëzve, besimin në Allahun dhe në botën tjetër, sill argumente logike nga kjo botë. Njeriu, për shambull, e mohon, Kurejshët e Mekës e mohuan, do të thotë e mohuan ahiretin, e mohuan ringjallin, e mohuan llogarinë. Dhe tha në format ndryshme të mohimit e ty në përmendën se a kur do të bëhemi hi e plor do të rinjallemi Allahu Gjallavala qëfar shambu ju sil u asil përshamë tukën e thot aj që e në gjallë a ke po tukën e thot nuk ka asë gjënte e thot kur të thonë vjeshta kur të thonë dimri në vetë e shumë këtë dhe pastaj vje pranvera vije shiu, vije bereqeti, vije djeli, dhe Allahu e ngjall tokën, shenjë gjallëri në gjelbrim, shenjë gjallëri në fryte,
shenjë gjallëri që të rëthën nga gjithë të anët, dhe Allah o thotë, ajë që e kanë gjallë këtë, asë mund një gjallë juve? Pasej, argument logik. Allah o gjallë juve thotë, a është me vështirë krijimi pa qenë, apo krijimi që tashmë është? Cë është me vështirë, Allah? Të Allah, o ma dhali, kjallë Allah i Biaziz, këtë Allah së është fare vështirë, asë e para, asë e dyta. Po, kësim pas logikës e juaj. A është ma vështirë? Me bu një sen, heq pa e pa, a e ke pa, e ke prisht, është për fillimit e bëndë njëre. Cë është me vështirë? E para është për një me vështirë. Vështirë është me zbulu njërë një sen, kër e kemi zbulu dhe e kemi bo. Pas të e kena prisht, letë e kena me e këthy në model të parë, se realisht e kemi një mosër e kemi. Në Allah Gjellohu ju ka kryuar nga azëja. Tash je formë, je dikushe. Nga azëja të ka kryu. A nuk ka mundësi me të rinjohë nga diqka bile që të ka meta? A ne i folë logikës e njëri të apën. Dhe gjithashtu më njërë tjetër, të shumë të janë këto argumente dhe që pa dushim është me rëndësi, pa dhamë me i zbërthy, po në ndihmojnë këtë lezim Kur'an i shek këto aspekte, i shek këto mënyra dhe ta lehtësën meditimin njëje e kësa që përflasën për të apëto. Mënyra e tretë që me të du me përmbyllë është mënyra e diskutimit dhe dialogut dhe kundërshtimit të fakteve të, që supozojnë kundërshtarët e besimit se kanë argumenta apëto. Në mënyra të ndryshme apëto. Për shembull, nësa, si kurse përmena, ka vene ndryshme që Allah u përmenë diskutim dhe dialog dhe polemik me ata që mohojnë fakt e besimit. Sikur se në Kurejsh të Mekës, për shambu. U le insa el të u men khalaka samuat u lërle e kulun në Allah. Nëse i pëtë në kush i ka kryu qie dhe tukë, këmë thonë Allahu. E pse nuk pe adhroni ato që po thani që ka kryu? Qysh ka kryu Allahu qie dhe tukën? Ndërsa e prërëni si Zatë, si kryuas e prërëni. Nëse kur bie fjala, kur bie fjala me adhuru, e adhuroi drunin. Çfarë logjikë është kjo vëllai? Shikoj çfarë polemika. Pastaj për shembull, sillet edhe debatet e pejgamberit Allahut, sikurse është debati i njëri Ibrahimit ose me Nemrudit. Kur Ibrahimi ose më tha, Nemrudit, inna Allah yuhyi wa yumit. Allahu xhallahu jap jetën dhe jap vdekjen. Çfarë tha ai? Me ndjelehti, tha anë u hri u mit, pa edhone tha qështu për njët, subhanallah. Edhone ja pjetë dhe dhek, i murin një dytë burgosin shkreta të, një e lëshoj tha që e këtia dhe është jetën, një e mytë tha që e unë e mytë këta. A ishte kjo qëllimi i Ibrahimit alësëm? Jo, kura pa që kjo së shka mërë është, kalen tim tjetër. Tha fa inë Allah ja ati bi shemsi min el mashriq, fa ati biha min el maghrib. Zotë jam që unë e përtas për ta, ditë për ditë e silë dilën nga lindjen përëndim. Nga lindjen përëndim, ditë për ditë zotë jam që ta e bënë. Ti nëse je në rraja një ditë bële ka një që të dilë, vështë një ditë në rraja. Fe e ti bihamin e lë mëgrib, ti bërë nga përëndimi. Fe buhit, i hapi sytë, a i që më ndë qysh? Që kja është atëm? Andaj, që ka silë fakte, debate, që të bindin ty, po edhe gjithashtu të forcojnë besimin atë. Ose gjithashtu të edhe me kategoritë të ndryshme, si kur se thash, kura ishte me i kësë i dhujtartë të ndryshme, po besimtartë, ma dje dhe i thartë e libri të përmë. Për me një diskutim që ka të bëjmë me disa pretendime, të ndryshme që këto pretendime Allah i rënan me fakte. Kanë diskutuar të krishterët, hebrenjet, se Ibrahimi alësëm qëka u konë? A u konë i krishtar, a u konë hebre? Qa u konë Ibrahimi alësëm? Allah Gjellua i thëtë, Ibrahimi alësëm u konë para Isaot e para Musaot. Dhe nësë ju pretendoni se Isau alësëm është themelusi i fesë juaj dhe Musau është juaj, kjo u konë para këtë një dyve, që shka mundë si kjo me konë, diqka? Kështë e pa mundë shme Allah. Kështë ndodhë. Ose për shambull, thëtë Allah Gjellua, vë kalët i lehudu vë nësara, nahnu, e bëna Allahu e hibba'u, dhe thanë të krishterët, dhe thanë të hebrajnët, grupet e tyre të caktuar, dhe thanë, na jemi të bitë Allahut, na jemi të dashën të Allahut. Allahu Gjellera thotë, felime ju adhibukum bidhunubikum, e pësa pra po ju dërënë Allah në formë ndryshme,
në kofshë dashamirë të tij dhe kur dorë të tij, atëres nuk kishit me pas sprova, s'kishit me pas të lashe, s'kishit me pas dënime ndryshme. Mirë po Allah xhallahu ala thot, bel antum basharun mimmen khalaq. Ju sini tjetër pas njerëz krijesa, sikur sa të tjerë ju ka kriju Allah xhallahu ala. Ya ghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Fal nga ju këdën dhe dënon nga ju këdën, si diçka të posaçëm ato. Andaj sikur sill argumente për të treguar dëshmi nga jeta e përditshme, se nuk je i përzjetur. Nuk përzjet Allahu asken në bazë të racës, nuk e përzjet Allahu gjallon asken në bazë të ngjyrës, nuk e përzjet Allahu asken në bazë të kombit, a gjuhës, absolutisht. Përzjet e bëhet në bazë të pranimit të vërtetës, në bazë të besimit. Bel entum beshar, ju jeni njerëz. E kur bie fjala për njerëz, përzjet dhe njerëz e bëhet në bazë të asaj që është devotshmëri, në bazë asaj që është parurin dhe Allahot, pranimet vërtetës. Dhe kjo debat, pa dyshim se, është i rëndësishëm, thash, një mënyrë nga mënyrat e ndryshme që i përdor Kurani në prezentimin e temave të besimit. Në prezentimin e temave të besimit. Thash, debatet e ndryshme me idhujtartë, në mohimin e ringjalljes, në mohimin e pejgamberit, në mohimin e Kuranit, e formë ndryshme të i lezatje në Kuran. Than, kështu, vë kalu, than, kështu e dikun përgjin, që ju tha Allah Gjallahu Ala. Si e u këthej Allahu Gjallahu Ala, si e u përgjegj, nësun e nam ka shpesh herë e kështu, nësun e nam, do të Kurejsh të Mekës, kishin pretendime, do të paqëndrushme, me natyr të idhujtarisë, dhe Allahu Gjallahu Ala me faktu u arënante, dhe edhe mënyre e debatit, e rënimit të pavërtetave, të shtrembrimit të ndryshme, dhe këthimi njëri në dëvërtetën, është një mënyrë e rëndësishme që e shfaqë madhështin e këti Kurani, në trajtimin tim të besimit. Dhe mbi gjitha pastaj njeriu e godet edhe me përkujtime të ndryshme për Allahun xhalla xhelaluhu që realisht pasi që e ka prezantuar besimin e vërtet me të gjitha njësitë e veta që i ka. Ose besimi është një tërësi që ka në vetë shumë njësi të caktuara. Pasi që e ka prezantuar këtë vërtet me mënyra të ndryshme, thash me mënyrën duke i folë ndërgjegjes e natyrshmërisë, duke i folë logjikës dhe arsyes, duke rënuar me fakte pretendimet e caktuara, Allahu xhallahu ala përsërit gjatë gjithë Kur'anit këto mënyra, këto argumente, këto fakte. Nuk i përsërit për ta mbush librin sikurse bëj njerëzit, se s'kan më çka më mbush, po për ta forcuar, nga se përsëritja në mënyra të ndryshme dhe në forma të ndryshme, po që e ka të njëjtin mesazh dhe të njëjtin qëllim, realisht ndikon në forcimin e këtij besimi, në rënjosjen e tij edhe më thellë në zemrat e njerëzve. Andaj ti e sheh këto mënyra dhe pastaj e sheh përsëritjen si do të thotë që ka për qëllim rënjosjen e besimit dhe këtë mahnit. Si Allahu xhallahu ala kujdeset për besimin ton, mos të devijojmë, mos të besojmë në gjithçka, në besime të shtrembruara, të devijuara, në beshtytni të trilluara, e kështu me radhë, po të besojmë në besim të vërtetë, në fakte, në argumente që përputhet me natyrshmërinë tonë, përputhet me ndërgjegjen tonë njerëzore, përputhet me arsyen logjikën e shëndosh, por gjithashtu edhe një besim i cili do të thotë ka mundësi me i qëndru dhe me e përballu çdo lloj dileme që godet në drejtim të tij. Pa e se sa shekuj kanë kalu dhe sa kanë me kalu, është e pa mundshme për shambull të rënuat një e vërtet që e ka silë Kurani. Qëfar dhullet dilemi me asilë? Qëfar dhullet dyshime? Kurani e rënën, Kurani e rëzën, edhe jo e kundër të atëm. Dhe për fond me thonë, mi aftan për gjithë këtë që e thash, të ndërlozër, mi aftan me majtë men surën e l-Ikhlas, kul huwa Allahu ehad. Këtu ka edhe ndërgjegje, këtu ka edhe natyrshmëri, këtu ka edhe arsye dhe logjik, këtu ka edhe goditje dilemave të caktuara, lem jelid wa lem yulad, Allahu xhallahu ala lem jelid, s'është i lindur. Lem jelid se ka lindur asken, wa lem yulad, as nuk e ka lindur atë askush, wa lem yakun lahu kufuwan ahad, dhe askush nuk i ngjan atij. S'është askush si Allahu, ai është i veçantë, ai është i posaçëm. Lejse kemi thlihi shej, s'është sikur sa askush. Prandaj përderisa është i veçantë, është i posaçëm, nuk është sikur sa ai askush, andaj duhet ndaj tij të kemi raporte të posaçme.
duhet kemi nërthim të posaqëm, dashuri të posaqme. Kjo është e qartë nga gjitha këto mënyra në shpije të kjo rezultat. Ndaj, kjo është një, po thëm, një aspekt, si kurse ishte i kaluari, kemi përmendur për shembull në të kaluar, në desë të kaluar, temën e synimeve dhe qëllimeve dhe objektiveve të Kuranit, nësot trajtimin e besimit, e mund të marim edhe tema tjera që i ka trajtu Kurani, si i ka trajtu, dhe qëfar synen me këtë trajtim, dhe si e prezentan këtë trajtim, që nga gjitha këto aspektet të nërëzën, shfaqet madhështia e këti libri, dhe shfaqet me të vërtet kujdesi i madh i Allahut për neve dhe begatia e madhe e Allahut ndaj neve me zbritje këti Kurani, me ruat një këti Kurani që na bën neve me të vërtet, dhe sile më me përgjësi për balë kësaj fjale, për balë kësaj shpallje, duke lezuar, duke medituar, duke pranuar ato të vërtetat që Kurani i prezenton, duke qenë të bindur në te, e kështu më rëndë nga gjitha ato që i obliguemi këti libri. Nësë Allah në gjallë e uala që na e rënjohës besimin e thënë në zemën tona, dhe të na e mundësën që gjithashtu këtë rënjohës besimin të bëjmë përmes fjallës Allah në gjallë e uala, argumenteve, fakteve që Zotë gjallë e uala i ka shpërnda në Koran. Me ka që për e dhofën, përsa dhe të akim nashëm, Zotë gjallë e uala i ruaj dhe shpëllet, wa sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam e teslimin këthira.